Banfleri. On a Jedi Scarlet ASKS. Adam Joe. Porsche. Was on a loner. Jetta M4 is like 3x. The M4 is Jetta. Can you ask yes? I'm going to go to the store. Stop on a piękny Spamerman, to powiem mością Carlos Angeles, senione Kaishan, Carlos Leones. Kurde, nie jest skiseczką. Meroz on nie miał te kance. Kurde, z pozycji mnie nie miał. Ter? Luego. Luego de tierra. Nice. Nice, nice, nice. To normalnie se konjesz se skompoken. Shpojm kamali, mos u nalni te shpia. Pa dhe murnis. Mark the location. Jepet ka rruga nërpët. Omos. Oh shit. Watch out! Four. Ma kene pozit mire kom. Po po. Do a keq puna i to. Mark the location. Se prej tu mune me na bës prej shumë. Kin? Ja. Ma kene? Kin mrapa, ma kene. Hello, headshot, I'm raw. Push, push, push. Nice. Do it, can we take jumps? Get my ass. Pass, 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 pass. Dude, mock team rapa, dude, mock team rapa. G, pack turn, set my jump, set. That's my opponent, that's my opponent. Shit. Shnasho from one musha. Here's the moitas. How did I attempt my zone? How did I attempt my zone? Headshot show me camera low. War up! Team Cargo. Bravo, bravo, Ernest. Ernest, put my granata, fuck. Rip, simpata granata. Yeah. Rip, she's in bad girl. Nini, I don't know, eh? Bravo. E bona finish. Plumat marunen po kës.
Qatë Ma jashtë i fillat funit nisin. duket, edhe një ka, zuna. Ska me dhe jetë shumë dy first aid. Sna lone me i bolot që ta. Kujde sa alo, s'kam dhe krejt. Për ne të keni gurë për para. Që i gurë më notave dhe. Por e lur Fabio, qër pak mrapa. I një që tje, a i bojnë spray, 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 hajde Fabio. Glitch, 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 glitch. I rosh, shumë i rosh. I rosh, mësë në kapër shumë. Hajde ta marrim kërën, ta lëvizim një. Po i ta njërëzit mrapa, a deken. Me mujtë dhe i morë dhe pëtuma një të seves. Satina, satina, ta e shpia blu. Mora pluma dhe mu mush. Mora dhe makin. Po mora 400-400 pluma. Shtrim edhe i bëjmë i bo spray Renis. Renis shtrim edhe spray. Dut me jetë, Fabio, hajde, hajde, shpejt, Fabio. Apo i... Makin? Fabio, s'po vjen. Makin si Fabio, njëri mrapa. Bravo, një të lullu, bravo. Ba një cover, do të cover for mund. Në djath, bravo. Merë dhe killi, nice. For mund, qërë qatë jetë siper. Qërë ja kryet më djath, ta s'ka 40. Spray bani. Ska gjë po mështë. Ska gjë se s'kam pa, mështë gjëjë, që që gjëjë qënë. Kjela shumë kemi tash. Spray. Ska gjë si janë zonë rënë nisë më së rrënë, kështë rrështë atë. Bro. Watch out! Bro! Nice! Wow! For it, shoot it! Mos i le me emi të fjetë. Smoke atë rëni, smoke. Taj ku gjujte. Gjune ka smoke, se jorë sunit. Nice! Granat? Zerba. Kujtes. Edhe katër njërës. Nuk kamer përshqe kam 7 plungë ma. Pa jetë të përshqe. Ka sniper. Rënjeca du dalë. Rënjeca du dalë kënjë rënjë. Enemies ahead! Ako? Jepi plungë. Qe dhe? Ma, s'ka gjo. Jesë 4, s'kishë shka me po. GG, GG. The whole world of sin.